Koto fotografi pas vetës kanë panelin ngrose. Shef Gjatelezi, i cili për 40 vjet punoi në Berlin të Gjermanis, tani më në pension, po ndërton panelin ngrose në Ferizaj. Derisa prodhimi i tyre kryet me produkte kryesisht kosovare, këto panele harxojnë shumë pak energji elektrike, derisa ngrohjen e bëjnë në mënyrë të shëndetshme. Është sistem valuar, apo elektromagnetik, me rreze infratkuqe. Shërben, unë prodhoj, kom arrit me nxerë prodhim tuan në këto të Kosovës, edhe në prodhojmë module në varësisht për sipërfaqes që i kanë, po kemi edhe serit pregadeta, prej edhe më varët për sipërfaqes e të klientëve çfarë kërkojnë ata. Për momentin, i bëjmë ngrohje për module për mumër, së kur këto që e patëm këto në bibliotekën, qemëll, ose ato atje, po ne punojmë edhe për më plafon, mujnë mi vendohës këto, edhe mobil, në përdojmë me qupe, shemëm, banes për një dhomë tjetër. Plus, jemi të përgatitur edhe kemi një ekip, për momentin është një ekip, mirë po, na për ata se kemë problem, sa ata ekip mujnë me përgatit, me na dy jave e nxirri e përgatiti për këto module mi prodhu. Është punë e thjeshtë, duket në pamje, mirë po, ka gjona që duhet me qenë pak edhe me profesion që lidhën. E punojmë edhe ngrohje për dyshemi. Për dyshemi, kërë punojmë atë ngrohje, ato e kemi nër laminat, mujna me bo nër klik parket, mujna me bo në vinyl, mujna me punu nër plaka, mujna me punu ngrohje, njëjtit sistema edhe për kuopshte, e për garaja më vartë ato hyrjet ekstreme ku janë shumë të poshëm, edhe e ky mundësit, pas janë hargjimet, që ashtë dvogle asajna. Nuk ka asë një për sistemeve që mujnë mi konkurusat. Për shtarësujë dhe për i thamë, është ngrohje shekullë. është ngrohje 5G-së e inteligencës artificiale. Unë e kam bindet pljot që ajo monot me vonun, po për ku është shumë të shkurt, këtë pushton tregun, se e njëta gjonë ka ndohën për endim. Elezi të regon se çmimet e moduleve të këtyre paneleve janë kompakt me pagat kosovare. Për një dhomë, varësisht për metrës katëror, na e kemi në metrë katëror, ku ka izolim të mirë në shpi. Na e theme që fillon për 37 vatëve për një metrë katëror, deri 50 vatë një izolim mesatar. Për nëse ajë s'ka fare izolim, atërë faktikisht e nevojitën ofër 100 vatëve për me mujtë me ngrohaj një metrë katëror ku s'ka izolim. Kështu që tash me këto ndërtimet e reja, izolimet janë të knaqshme, i përmbushin ato normat, të dhejme deri diko nga 50%, se nuk janë izolimi mirë, izolim të mirë nuk ka me 8 cm astirodor, astiropor, as me leshguri, po izolimi mirë logaritet kur një murë, arrin dikon me 36 cm trashësime, izolim me murë me gjithë. Atëherë, më nëshme legarit që ki izolim të mirë. E në atë izolim të mirë, na i garantojmë që ati klienti që me një modul prej 600 vatëve, a i mundu të një dhomë dikon për afërsisht me 16 metra 4 orë, me ngrohë me një modul me 600 vatë. E tash, vatë jep logaritmi klienti, kur në kontakt me ne, ja spjegojmë, e uzojmë, qështë cila është me e mira për ta, edhe bazë të asajna, ja përcaktojmë andë edhe qëfar moduli konvenon ati. Në garantojë që një modul i 600 vatë dhe shembul, për mormi një shembul, më një dhomë dikun për 12 metra dhe 16 metra 4 orë, a i ka haqimet mujore, dikun 7 ore në mujit. Nuk hargjën ma shumë. Nuk ka shantë që mënët me hargju ma shumë, me një izolim me satarët mirë.
E tash, tu njës pe asaj, kom më ndu që këto në Kosovë dohet me shku në këtë trek. Gjdo kush që dëshiron panelit të tila në shtëpin e ti, mund të zgjedh edhe se si duken ato. E këtë pjesën frontale apo balingën, këto janë fotografi që na i pregaditin këto në Ferizaj, pe zëjtarëve tonë që i kemi këto. Dhe është mundësia mi bom një serike, po edhe individuale, si mas dëshires. Kuptuat në bysed me ne, jam caktuar me sa megapiksel mi pas fotografia me dalje bukur. Po tham, po nisim të fotografia, për shkak se e ki pjesë tjetër se ku vendoset në murë, në dhohëm dikon e ki përkot gjatë aty. Ku tham përkot gjatë, unë ju garantoj, për prodhimet që i prodhoj qëtu, 100.000 orë pune, ose 50 vjetë jetë ngrosoj. E kam fjallin për atë jetën e ngrosoj, se ato nuk bojnë 50 vjetë 100.000 orë pune, mirë për bojnë 100.000 orë pune, e bojnë 50 vjetë jetë, për shkak se kjo përdoret një stinë. E pjesa tjetër të nëjë, ajo është vera, e pranë vera, më varë sështë të ku, qështë. E tash, të ndryshe që janë ndryshojnë edhe në formë, edhe në përbërje. Në përbërje, unë e kumë arritë në këto korniza, mrena, me vendosë prej 300 vatëve deri 1000 vatë kapacitetin e saj më pasë. A i shtonë se këto panele, përveç çmimit të dirë, janë edhe të shëndetshme për njeriun. Unë ju thamë ngroje konvencionale. Ato e thajnë ajrin, mas pas ato e ngrohin ajrin. Kjo nuk ngroh ajrin. Ngrohet valore, me rrezë dhe infart kuqe, këto ajrin nuk e ngrohin. Faktikisht i ngroh trupat. Trupat e thithin qatë energji, e akumulojnë, edhe e kthejnë të nëjë mbrapa, për më një përqindje shumë dvogëllë, dhe në 10%, e ajrin jetë i freskë. Dhe me thonë, ta ona shëndetit, janë shumë shëndetshme, janë të njoftuna që regenerojnë rrëzat kuqe të gjakit. Janë të përshtatshme për objekte ku ka një modul tilë virale që ka të gripeve të nëseneve, i shkatrojnë. Në kontakt me likurën e njëre që janë shumë ekologjike, se valët e sa janë valë shkurta, dikum të cilën për 7 dhe 14 mikron, punohet me një teknologi nano, e përsuasën, sa që përshëndet, sidomos të personat e moshum, janë shumë lukrative, përshak se se thonë ajrin, edhe nuk kanë problem me shëndet. Për ekonomike e thamë edhe ma përpara, të këta shka si onë negative të sajna e ka njo, për e kumbon edhe zgjedhje. E ka një dopsi që nuk shërben për tharje të teshëm. Nuk më nëshme i tha të teshët në tonë. Mirë po, unë e kumë mëndu edhe për ata në banjo, me e regulue, edhe për peshkyjën me në tonë me terë, mundët me tha edhe tesha, po ajo është një modul këtë tjetër. Shefqet e Lezi ka patentuar prodhimin e këtyre paneleve për Kosovë.